Ata fillojmë hapim seancën e shqyrtimit fillestare në çështjen penale dhe të mbledhjes Besat Kelmendi dhe Behar Çela. Për shkak të veprës penale lëndimi në antreport në fund të 6 paragrafi 3.3.1 lidhur me paragrafin 1.3.1 dhe lidhur me nivelin 31 të kodit penal të Bishkës Kosovës, të ngarkuar sipas akuzës për Kristin Lore Bështin me numër PPNR 728-25 të datës 29/2025. Seanca filloi në orën 14 dhe është e hapur për publikun. Njëri konstatojmë se prezanti është prokurori i shtetit Vesa Manduku, i dëmtuari Arnar Latifi, prezant është i akuzuari Besat Kelmendi, cili e avokati i Besatit cili është Besim Ahmete dhe Heset dhe Borim Sallok. Mirë, i pandiri Behar Çela, avokati Heset Mazreka. Mirë, ka angazhuar sipas autoritimit. Unë jam gjyqtari Borim Ahmeti, prezant është rezultare e gjykimit legislativ dhe gjyqtari i fillestar që është në monitoringin tim Amar Hoxha. A keni vërejtje për vërën e gjykatës? Falë pa vërejtje. Besat, ngritën kom, edhe një dokument oficial, a keni vërejtimin e tij dikush? Mirë, të marrë parasysh që është i kemi dhënë tonë atë në seancën e dëshmore. Emri babas Besat? Gjavdat. Emri nanës? Shukria. Mbiemri i vajzës nanës? Berisha. Kur ke lind? 4-6-92. 4-6-92. Ku ke lind? Pej. Ku je me vendbanim? Pej. Në Pej. Rruga? Ismail Kelmendi. Ismail 147. Kelmendi 147. A je martur 147, da? Mirë. A je martur? Ja. Pa martuar. Punë në diçka? Ja. Ku zhoj? I pa punë. Gjendja ekonomike juaja? E mes. Ju shkashkollim e keni këtu? Kam fakultet të menaxhment informatike dhe kam 2 vite në anglisht. Mirë, se krye shkollimin universitar. Shqiptar është të tasë të Kosovës. A keni shtësi tjetër të Kosovës? Mirë, numri personal a di përmendsh? Hajde të thëj. 123 Po? 381 Po? 526. Mirë. Ullu për një në. Behar? Emri babës? Hajdar. Emri nanës? Fatime. Fatime. Mirë. Mbiemri i vajzës nanës? Lulaj. Lulaj. Kur ke lind? Mon të edhe më dhe pasë. Ku ke lind? Në Besana. Ku je me vendanim? Prishtinë. Me vendanim në Prishtinë. Rruga? Avokati e pa adresën. Rruga C. Pekës së di për ma. Rruga C. Është banesën shqipë. Valesë. Banesa të kujtë janë? Në shirajë, lindi për jetë. Lindi banesët e lindi për e. Mirë, hyrja kati numër din? Hyrja gjatë të këtë shqipë. Hyrja gjatë, kati? Kati 8 më zgarë. Kati 8, numër derës a din? 64. Mirë. A i martu? Jo. Pa martuar, punon diçka? Jo, për momentin jo. Gjendje ekonomike juaja? Dopte. Gjendje së dopte ekonomike. Çfarë shkollimi keni këtu? Shkollën e mesme teknike. Turizëm. Turizëm. Okej. Shkollën e mesme. Shqiptar është të tasën të Kosovës, a kina shqecitje dhe dhe Kosovës? A dini një personal në Jo. Në qënë se është mojtë të seancë dhe gjëmorë në gjimorë të me, të e në vëtum sa për konfirmim. Në besar, në të kam të të. Ju si të panderëm të qështë penale në në nëzu për të drejtë që ju të kërë, ju keni drejtë mos më deklaru lidhë për qështë penale. Keni drejtë mos më përgjithë në asë një pyetje përveç dana personale që mora për të ndatë. Edhe nëse përgjithë nëse vendos në më deklaru, s'keni për detyr me fejsu dhe kulturës në tafën turë. Mbrojtja në këtë rast është e detyrueshme që keni këto avokat prezent. Dhe të njëjtën kohë ju informoj që keni drejt me kundërshtuar të akuzën dhe pranueshmërinë e provat për cilën e akuzës. Përveç kësaj keni për obligim që tash tutje do të njoftu gjykatën për çdo ndryshim të adresës ose në qendrimin përdesë të çështës. A jemi qartë? Mirë, shërbim apo? Besar, apo e tosh në mbrojt avokati këtu Besim Ahmete dhe Borim Sallok. Apo? Duhe marrë parasysh që ty ti ki drejt me pas drejt me 3 avokat, mirë po duhesh me caktu një avokat kryesor. Cili është avokati kryesor? Cilin e caktoni si avokat kryesor që duhet në mbrojt? Avokat? Borim. Mirë? Ndërka si bëjtës kryesor në caktoj avokatin kryesor. Dar, apo e tosh në mbrojt avokat kryesor? Mirë? A keni marrë ka një kopë të akuzës? Të shta më tjeftu, gjështo ka një kopje të akuzës po shkesat e rëndë, sepse këna bën 2 herë kërkesa në prokurori, nuk i këna pranuar.
Si keni pranuar shkresat e lëndës? Është edhe emaili e datës 29 Mirë, që 2025. Jo, pak më poshtë në problemin. Atë të mbrojtësit të panderit Besak Kemende, avokati Veri Sallova, deklarat se pabër si shkallë që Ka përvu kërkesën për hulljet atë hutës. tash avokatëri tash të rëzëti e gjetëzu kërkesën për unë e këta akuzë, por gjetëzu para kohë. Nëse kemi vajtë e lasansën e shërtimit të vështarë, të gjithë për modën e këta akuzës. Si e tjilë dhe shvele dojë. Mirë, mbrojtësit panderit avokati Besak Kemende, mbrojtësit panderit Besak Kemende, avokati Veri Sallova, të lënë se pavarësisht se shkakti që kemi bërë kërkesë të pajisën në shkresat tonë në përgjithë të milionit përqin, 2 kërkesa. dhe atë 2 kërkesa, Një me datën 29/10/2025 përmes postës elektronike, një me datë 29/10/2025 përmes postës elektronike, përmes kolegut avokatit Besim përmes kolegut avokatit Besim Ahmetaj, Ahmetaj, po, dhe kërkesën e dytë me datën 03/11/2025 për kundërzuar personalisht në Prokurimin Themelore në Prishtinë, deri në këtë moment kur ka filluar shërbimi gjyqësor, ne nuk i kemi pranuar shkresat. Po ashtu, nëse më lejuhet, edhe me datën 18/09/2025, po parafarsisht për rreth 40 ditë është dorëzuar edhe një kërkesë për negociim për marrëveshje pranimin e fajësisë për Prokurimin Themelore, mirë po edhe për të në kemi marrë asë përgjigje. Po ashtu, edhe për datë 18/09/2025 para rreth 40 ditë është dorëzuar edhe një kërkesë për negocimin e marrëveshjes pranimit të fajësisë. Mirë po as për këtë nuk kemi marrë përgjigje. Tani kopje fizike a dërzuar dhe gjykatës apo prokurorisë, nëse duhet. Mirë, nisë në duhet, kjo është të përgojnë të më parasysh në një të përgojnës. Një pikat, e? Përgojnë? Shtartëria e shkresat e Londës ka dëshminë që shkresat e Londës përmes emailit të Sanore drejtuar në datën 4 nëntor avokatit Veri Sallova. A më vesh për ditë Doktor. në me lirë. Folë me mos. Të ke folja. Kjo të ndëgjoj prokurore, dëgju gjithë, kështu që mos do vi pa këtë fundit. Përveçse deklarasë në shkresat e Londës kemi dëshmi që shkresat e Londës përmes emailit janë dërguar avokatit Veri Sallova. Po? Avokat, Komita di vetëm emailën se ku janë Që- ndërë prokurorë. Veri Sallova @gmail.com. Faktikisht unë kam emailën avokat.berimsallova@gmail.com që është email zyrtare. Brojësit Ka që me panderit kesh janë se kuptim, sigurisht, brojësit panderit Veri Sallova të granë se sigurisht ka në kesh kuptim për faktin se email adresën time zyrtare është avokat.berimsallova@gmail.com. propozimi konkret avokat. Propozimi që kësa unë të shtyhet deri në pajisën me shesat e Londës. Ne, Edhe një propozim tjetër kemë nëse na lejohet gjyqtar, në ndërkohë, ta vendosëm jashtë stanës dhe propozimi jemi është që stanës sot në të ndërklej dhe derisa ne të pajisëm në shkresat e Londës. Avokati Heset, a i ke pranu shkresat e Londës? A i keni pranu shkresat e Londës? Jo, As ti si i pranu shkresat e Londës? po, me siguri do t'i kërkojnë për më mujt me... Po avokat po ti e ke bërë një kërkesë për hullën e këta akuzës para se më mojtë sa unë sa shkërtimit fillestar. Po që drejtë për Mirë. unë... Edhe mbrojtësit panderit, po ashtu mbrojtësit panderit, avokati Heset Mëzrekaj deklarën se as ne nuk jemi pajisur në shkresat e Londës. Nuk i kem pranu asë njërën për provave materiale. Deklarën se as ne nuk jemi pajisur në shkresat e Londës, pra nuk i kemi pranuar as një nga provat materiale. Argumentojnë, Pardon? me të cilat mund të argumentohet As ne nuk jemi pajisur në shkresat e Londës, pra nuk i kemi pranuar provat materiale në cilat mund të argumentohen. që janë dhe praktike. Faleminderit. Ullë. Ullë një përmonat në dhe. Atër, gjyqtari ka të gjyqos.
duke pas parasysh faktin që mbrojtësi duke mbajtur në shkëlqyer tëndës. Presim njerëz duke vlerësuar edhe propozimin e mbrojtësit e pandjerit avokatit Borim Sallova. Gjykata merr argumentin. Sansa së vërtetë Sansa radhës aktorët të datën jo. Ishte deri u hapur. Për datën ose 11 ose 13, se nuk kam shkëndësor, po shpresoj që përfundon deri në 11. Po s'jam i sigurt. me datën 12 në orën 11. Ai një avokat në orën 11. Unë e kom me datën një kom në zonë, Me kitë në zonë. pe orës ma. Ku jepi orës në? A jepi orës në zonën a qysh? Dhe ku je në zonën? Me datën 01/12/2025. Mirë. Pe orës në një në zonën. Je në zonën gjithë ditën? Urdo? A je në zonën gjithë ditën se në orën shohë? Jo, vesh pe orës ma, por nuk e di kur kryhet. 13 ose më mirë. Me pas ti Në tolerant. orën 13, unë pra të arsye për pësë avokat. Në orën 13 e 30, E bona. Po. në datën parë, 12 në orën 13 e 30. Ky proces verbal i shërben si tesa rregull dhe nuk i dërgohet festive. Obligohet rregullisht që të veproj konform dispozita përkatëse ligjore për pajisjen e shkëlqyer. Për pajisjen e shkëlqyer. Mirë, a keni ndonjë kuriozitet tjetër? Vite shkopë. Që shfarë dhe në për kore nëse ka ndonjë kuriozitet tjetër? Po, brosën të mbejt në fërë. Faleminderit që shto për fjallën. Avokati Borim Sallova. Ndëruar gjyqtarë, ndëruar prokurorë, të ndëruar kolegë. Kemi propozim sa i përket kërkesës Kemi një propozim sa i përket kërkesës së paraburgimit, së paraburgimit. propozim gjykatës I propozojmë gjykatës që ndaj të mbrojtërit tonë ndaj të mbrojtërit të ndërpritet mosa paraburgimit dhe të zaventësohet në ndonjë mos tjetër, të ndërpritet mosa paraburgimit dhe të zaventësohet në ndonjë mos për shkak se të zaventësohet në ndonjë mos tjetër, për shkak se kanë përfunduar të gjitha kushtet për të cilat është caktuar mosa paraburgimit. për të cilat është caktuar mosa paraburgimit. I mbrojturi jemi nuk do të Edhe një fjallë më vogël dhe jashtë. I mbrojtërim ka përfunduar deklaratën, I mbrojtërim ka përfunduar deklaratën, të gjithë të dëmtuarit kanë dhënë deklaratat e tyre, të gjithë të dëmtuarit kanë dhënë deklaratat e tyre, akti akuzues është ngritur nga ana e prokurorisë, Akti akuzues është ngritur nga ana e prokurorisë, është i njëjtë që nuk do të ndikoj dëshmitar apo prova.
shtëpirimit nuk do të ndikoj në dëshmitar. Apo prova Mendojmë që një mos në dëshmitar. Apo prova mendojmë që një mos më e butë një mos më e butë do të arrinte efektin për sigurinë e pranisë së tij në procesin gjyqësor. do të arrinte efektin për sigurimin e tij në procesin. E saktë? Gritëm kom? Na dëgjova avokatin? Po. A mbështet këtë propozim? Në mbështetje edhe kisha pas mësu që ne më dërzuar dhe vetë. Mirë. Përshtatëri se përmendet deklaracion mbështet fjalën e mbrojtësit të tij dhe shton se po Jam dërzuar vetë në prokurori, dhe shton se janë dorëzuar vetë në prokurori dhe nuk kam asnjë arsye për mos ardhur. dhe nuk ka asnjë arsye për mos ardhen në gjykat. Ore. Avokati se Bazuar në faktin se mbrojtësi kanë ndërë vetëm pak. Behar, mbrojtëria mbrojtësi kanë ndërë behar që avokati se Mazrikaj, po, bazuar në faktin se i mbrojtëria edhe si bazuar në faktin se i mbrojtërim e ka identitetin e ditur për e ka identitetin e ditur për edhe adresën e saj e ka identitetin e ditur për gjyqësinë dhe edhe adresën e saktë dhe nuk ka qenë asnjëherë deri me datën e arrestimit nuk ka qenë informuar se është i dhe kërkuar. nuk ka qenë asnjëherë deri me datën e arrestimit se ka qenë i kërkuar. Prandaj Prandaj i propozoj gjykatës i propozoi gjykatës që duke pasur parasysh që duke pasur rrethonat parasysh konkrete që duke pasur parasysh rrethonat në konkrete funksion të mos pengimit në funksion të të mos pengimit të drejtësisë në konstatimin dhe shqiptimin e rrumbullaksimin e kësaj çështje në konstatimin i propozoj gjykatës që i propozoi gjykatës që mosën e paraburgimit që mosën e paraburgimit të dyshurit të dyshuar t'ja shndrojë në një mos më të lehtë, t'ia shndrojë në një mos më të lehtë, siç është arresti shtëpiak, përkatësisht arresti shtëpiak, paraqitja në polici apo një mos tjetër, përkatësisht paraqitja në polici apo ndonjë mos tjetër më e lehtë se sa mosa e paraburgimit. më lehtë se sa mosa e paraburgimit. Faleminderit. Dëgjova avokatin, a mbështet fjalën e avokatit? A ki diçka tjetër? Jo. Mirë, polo. Prokurore lidhur me propozimin e vëzhgit, Prokuroria qëndron prokuroria shtetit deklaracia thuaçe deklaracia qendron pranë propozimit për vazhdimin e masës së paraburgimit pranë propozimit për vazhdimin e masës së paraburgimit të paraqitur si në akuzën PP2 në 723-25 të datës 29/25. të kërënyrë 728-25 të datës 29/25. Kjo për faktin se Kjo për faktin se ende qëndrojnë kushtet për cilat është statuar dhe vazhduar të masë paraburgimit, kjo për faktin se ende qëndrojnë kushtet për të cilat është statuar dhe vazhduar kjo masë paraburgimit zëvendësimi me masa të tjera alternative dhe se zëvendësimi në masë të tjera alternative është i papërshtatshëm për rastin konkret dhe se zëvendësimi në masë të tjera alternative është i papërshtatshëm në rastin konkret. dhe nuk do arrihet sigurohet prezenca të pandemie në procedurë. Përvasë se adrezuar të nërë, avokati Azem Hoxha lidhur me propozimin e mbrojtësve të panderë për ndërprerjen e masës së paraburgimit, deklarat, po, Se mbështes në tërësi e mbështes në tërësi kundërshtimin e prokurorës e prokurorës për ndërprerjen apo zavendësimin e masës së paraburgimit, për ndërprerjen apo zavendësimin e masës së paraburgimit, duke konsideruar se kërkesat e mbrojtësve duke konsideruar se kërkesat e mbrojtësve janë absolutisht të paqëndrueshme, janë absolutisht të faqëndrueshme, duke pasur parasysh faktin duke pasur parasysh faktin se të akuzuarit kanë qenë në narrativ
se të akuzuar kanë qenë arati, një kohë të gjatë, një kohë të gjatë, me shumë përpjekje për të arrestuar, me shumë përpjekje për të arrestuar, dhe siç e dini, me shumë përpjekje për të arrestuar dhe si që dini, kjo çështje fillimisht ishte veçuar ndaj të Pandeurit Durim Rustemi, kjo çështje fillimisht ishte veçuar ndaj të Pandeurit Durim. Rustemi ndaj të cilit ishte nxjerrë gjykim sepse ishte arrestuar, Ndaj të cilët është nxjerrë argjykim, sepse është arrestuar, ndërsa për shkak të arratisë të Pandeurve, ndërsa për shkak të arratisë të Pandeurve, kjo çështje kjo çështje ishte vonu dhe vonohet edhe sot edhe sa për shkak të kërkesave të avokatëve mbrojtës. për shkak të kërkesave të avokatëve mbrojtës. Pikëve dhe gjithashtu palët nuk janë pajtu, Gjithashtu, mbrojtës. Gjithashtu, palët nuk janë pajtuar, pikërisht për shkak të një qëndrimit pikërisht për shkak të një qëndrimi jo korrekt ndaj drejtësisë dhe palës së dëmtuar, jo korrekt ndaj drejtësisë dhe palës së dëmtuar, nga ana e të akuzuarve, e po ashtu, siç është cekë në këtë akuzë, të akuzuarit janë përsëritës të veprave penale, akuzuarit janë përsëritës të veprave penale, nëse njëri me 5 gjykime fuqiplot, njëri me 5 gjykime fuqiplot, tjetri me 2. tjetri me 2. Andaj, bazohen në rrethanat e sipërme Andaj bazohen në rrethanat e sipërme dhe jo vetëm, rrethanat e sipërme dhe jo vetëm, konsideroj që nuk janë përmbushur kushtet konsideroj që nuk janë përmbushur kushtet për ndërprerje apo zëvendësim të masës në këtë çështje. për ndërprerje apo zëvendësim të masës në këtë çështje. Andaj kërkoj nga gjykata me shumë respekt që kërkesën në fjalë të refuzoj. Kërkoj nga gjykata që kërkesën në fjalë të refuzoj. Pikëmërisht. Armër? E dëgjove përfaqësuesin. A mbështet fjalën e përfaqësuesit? Uj. I dëmtuar Armër, Latifi, integrantse, mbështet fjalën e përfaqësuesit të tij të autorizuar. Që shtë në vetëm gjykus? Pas vlerësimit të kësaj çështje, me reagim që seanca sot përfundon, seanca sot përfundon, dhe se lidhur me propozimin e prezë, gjykata do të vendosë me akte vim të veçantë jashtë seancës. Mos largoj vetëm pak, sa ke vjen prezervojnë.